Fundoj më të që ne dëgjojmë. Kazinot elektronike mbyllen, nuk kiqen arre, mbyllen, thot digji. Kazinot normale shkojnë vetëm në restoratën e pesyje. Kazinot elektronike mbyllen. Po këtë po të them. Po atë po të them zonë lera. Nuk thoni ikin nga qendrat e banuara. Jo, një anar do të mbyllen terminologji. Un po përdor terminologjinë e ligjit, ti po përdor terminologjinë që të përshtatet. Më të divulguar. Po dhe mos ka lidhje me përshtatjen. E dyta. Pra, ajo që u lançua para 3 ditësh. Po. Do të mbyllen në fund të janarit 2013, më fal 2018, në fund të dhjetorit 2018, po? Edhe kategoria e basteve sportive dhe garave me kuaj që s'ka qenë parashikuar. Që s'ka. Nuk thoni dhe për këtë do largohen nga qendrat e banimit. Pra, po thoni do mbyllen. Do të mbyllen. Pse do mbyllen kategoria e basteve sportive? Pra, edhe një herë, bastet sportive